Kame. Po. Keni këqyrë me vjell, e s'keni këqyrë me çliru atë vend. E na kena këqyrë me çliru. Po ta them disa. Jo ne të nirë, ne të nirë, s'ma nirë mu. Ne të nirë, po ta tregoj, kjo është realiteti. Po realiteti është kjo. Që po ta them, disa jo kanë këqyrë me vjell, jo me çliru. E na morën gjysën, edhe na ndanë. Që që kjo? Jo s'ma nirë mu. Kjo është realiteti. E kur bëhet tash, problemi kur bëhet tash, nuk vin ata, po vin Deçani, vin Dukagjini me ju shpëtu. Tash, jo vërtet është kjo. Kjo është e vërteta, që po tregojnë tani krejt, edhe s'ma nin hiç. Ju keni mujt me çliru, po ju morën gjysën, pse keni nis me, keni kqyr qysh po, nuk ju kanë me çliru. Po, na kena faj. Po, po, vallaj. Jo krejt, jo krejt tash. Na Mitrovicalit kena faj, që janë serbë qaty. Jo krejt, jo krejt, jo krejt. Po kishit bo ju si Rahoveci, kishit bo që të kamera, kishit bo ju si Rahoveci me rrethu, e mos me liru as rusi me hi mrenda, po. nuk ish, nuk ish da Mitrovica. A keni? Nuk ish da Mitrovica. Jo, o ti ça dush, musmani, realiteti është kjo. Realiteti është, fatkeqësisht është realiteti. Që po ta tregoj, a kujton që tutën unë prej votët Mitrovicës, realiteti është kjo. Realiteti, s'ju ka ni disa, jo krejtve, s'ju ka ni me, me çliru. Po ju ka ni, ju morën gjysën, tash na po hekim prej Dukagjinit, prej Drenicës, prej këtë, çdo moment që duhet, dëgjo, se ti s'di ti e bebe ke qenë, çdo çka çka duhet tash, çdo çka çka duhet na thirrni neve, se s'keni mundësi ju, a kupton ajo, edhe na vim deri pika te, deri, po kërkush s'e ka dhënë vullnetarisht. Jo, jo, ti s'din sen, ti ke qenë bebe, a ke qenë bebe, shuj tash, mbylle, mbylle o bebe, qa, pas din prindërit e tu, se ti s'ishin qenë, prindërit e tu kishin ardhë me luftu. A kupton? Po ka luftu familjarë të tjerë. Po ta tregoj. Ju, po. ju, jo si Rahoveci, jo si Deçani, po na kur kena, kur kena çliru, na i kena zupu komplet, mos me na hin dikush. Po. Rahoveci 3 muj ka nejt, po. edhe nuk e ka leju as rusët me hin. Po. NATO, dikush, kur shpërda NATO, te ju francez, po. te mi Prishtinën amerikan, me Ferizaj amerikan. Një pyetje, qysh ka mujt? Prit një sekond. E te na nuk ka mujt me hi, 3 muj kena flajt fëmija, pleq, krejt, s'kena leju rusët. Derisa okay. NATO e ka ndryshu, i ka pru rusët në aeroport, kurse po. neve na kanë pru gjerman. Kurse ju, nuk po them unë e krejt, unë e kam hallë Mitrovic, unë e kam jetu Mitrovic. O, dëgjo, o mos rrajm, bre, pse kam e o rrajm, o mashtrus, o hajn, dëgjo, dëgjo, o Mitrovic, tradhtari asaj femre, dëgjo mu. Ju, disa, po them krejt se artistat më të mirë, si Valton Beqiri, si te te vin prej Mitrovicës. Po ju keni qyrë, ju disa keni qyrë, jo me çliru, po keni qyrë, të të të, ja morën, tak tak. Po të ishin qyrë. Po tu ti që na A kupton ajo? Edhe qaq me qëto i kom kry me ty. Mitrovicalit e kanë dhënë vullnetarisht Mitrovicën. Kujdes mikrofonin. Pas zotën. Po e din krejt, e tash kur ndodh, kur ndodh diçka, kur ju thirr qeveria, nuk vjen, a dikush vjen? Ju Dukagjini vjen. Suareka Prizreni, Suareka! Vin prej Gilanit, Gilanit, vin prej Agim Ramadanit, a kupton, vin me u shpëtu, edhe tash. Shqiptari për shqiptar, gjithë u kuna. Deri në kufi. Ajo është realiteti. Reni pa reni, a kupton ajo? S'po mohoj, bashkimi krijon fuqi. A e kupton diçka? Ja po ta tregoj diçka. Unë kam hallën e babës Mitrovicë. Unë kam hallën, respekt. Artista që kena lëshu, kena shit. Jo kena A dikush në ka, a dikush, a dikush ka ardhur? Më të tregoj diçka, diçka tjetër. O mos mani se unë s'mani ku është realiteti, vdes u pi këtë fans, këtë realiteti. E po ta tregoj diçka. Kerin, a dikush na vjedhi neve? Kerin. Erdhi, erdhi, po ta tregoj. Erdhi miku i nipit ton, Raves na vjedhi kerin. Na nuk vjedhim vëlla, a kupton ajo? E të çove. Ç'çash. Miku, tash ti kupton. Miku i hallës hallës teme. Do të thonë Mitrovicalisë në të kam vjedhur. Nuk tash për këtë se unë kam darsma, kam këndoj. Po të kishi qenë disa, si baba jo që po të kam luftu, kish ardhë dhe kish jeru aty, s'kish lënë gjysën me shku atje. Po, jo, s'kish lënë gjysën me shku atje. Po, kjo lidhet me brapa. Një pyetje, një pyetje. Me ty u krymo. Që veç ta kuptoj pak, lekta mos. Po, për historinë bysi baba, baba, se s'ka baba. E, qysh i bjen tash u do. Katër dhe unë s'kum dash dhe me thonë. Katër dajt e mi, vllachko, i nderuar, katër dajt e mi, nuk e ka një zani, kanë ardhë Drenis, kanë shku Gllogjan, kanë ardhë Rahovec, u kry lufta, janë kthy, dëgjo, janë kthy Gjermani, veteranët i kanë dhënë fukarajve. Po ta them vetëm çto, vetëm ta. Prej 91-shën, familja jeme është në luftë. Prej 91-shën, sa ti diaspora, që po do diaspora, qiti ti faktura, unë të qesi 250.000 marka, familja jeme. Vendit i tretë, Çdo shqiptar ka kontribu në formën e vete. 3% që ta them, 250.000 marka, kanë dhënë, me faktura, po ta them, dajtë e mi, ajtë e mi, hallat e mija, tezet e mija, 250.000 marka, vendin e tretë në 3%, a kupton? A kuptove jo? A e kuptoj që kjo, që kjo? Se veç familja Rexha, jo, krejt, unë tash krejt, po ti po do ti baba jo që ka bo, tregon. Edhe baba jo ka ndihmu. Çka ka bo? Pse s'ka? Pse s'ka? Pse s'ka? Pse s'ke luftu ti vet? Unë kam luftu, kam qenë luftu. Baba jem ka kontribu. Ka luftu se më ka kontribu, ka po. jep, to. Hajde tregomi, tregomi. Fakturën të qet unë të tregoj. Çe çe shumë xhepi. Thuaj, thuaj kamerën të qet faktura. O, Lavdina Trexha. Mos u merr ti asnjë familje tjetër. Krejt e din historinë që shumë da Mitrovica. Krejt e din, a kupton ajo? Kanë kontribuar formën e vet. Se kishte qef, dëgjoj. Kërkush mu s'ma merr, kërkush s'ma merr mu shtëpinë. Dëgjoj, o vlla, ku gjë unë stut në kur falë realitetit. Se ka merr ti pragun e shtëpisë nëse mbron pragun ose shtetin e vet. Ata merr pragun. Ta merr. Po i keni liru, ju ka marrë gjysën. Ata është na po e kemi shkretat prej poshtë me ju mbrojt juve. Po prapë se na ka mbetur pjesë e Kosovës. Fatkeqësisht. Edhe ka me kohë. Fatkeqësisht. Fatkeqësisht na po vi prej poshtë me mbrojt. Kekur se ka dhënë Apo fatkeqësisht. Kekur se ka dhënë vullnetarisht. Je tu ja fut kot. Po a? Je tu bo paragjykim të mërshëm. Kjo është e vërtet në të mshajnë. Krejt ata. Kjo është realiteti. Po po. Realiteti. Atë që don principiripave do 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 të sasa do vota ku të ke. Dje e pave që shishe? Mas vet. Super jam kohë. Jo, po, super. Super. Edhe qaq me ty e kom Super. Edhe mos e bëjmë. Tu kërkon, ajde debat, ta bëjmë që më rejt, ta në rejt. U po opcija jote për debat dje. Mashtrusi, mashtrusi, tradhtari, tradhtari, mashtrus, tradhtar. Po çka? Po, jo më nuk ta tregoj realitetin burr. Kishe mbrojt pragun e shtëpisë, nuk të ishin nuk ta musmanin vota, ta mbin vota. Nuk të kashin, nuk të kash, ta kishin marrë gjysën. A kuptove jo? Nuk keni ditë me mbrojt, tash vjen Peja, Deçani, krejt me ju mbrojt. Po normal që vin, se bashkimi po. kryen fuqi Kjo është realitet, unë stutna. Realitet. Mos ja fut kot. Po. Mitrovicarit e kanë e kanë e kanë për luftë për zotën. Mitrovicën çka din? Çka din për luftën? Mitrovicari, Mitrovicari. Unë s'flas për për unë hall kam aty. S'fal s'foli keq. Po realiteti është kjo. Nuk kanë mujt, nuk kanë mujt me in Rahovec. 3 muj, 3 muj kena brojt. 3 muj Rusi s'ka mujt me in. 3 muj kena brojt. Fëmija pleq po. krejt s'kan mujt. Në më thonë masakra, kultura që janë bo, këtë Kosovën, na vetë i kena leju, vetë i kanë leju paraardhësit e mi dhe familjarët e tonë. Beba. Qa i të ju ka djali për lufta sa në vene Mitrovica. Beba. S'ka po tjetër kun, vlla, që ka...